presidenti i Republikës së Kosovës Vjosa Osmani ka pritur në takim të dërguarin e posaçëm të Mbretërisë së Bashkuar për Ballkanin Perëndimor, Lordin Stuart Pitt, ku u diskutua për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, zhvillimet e fundit në vend dhe rajon, si dhe mbi sfidat e sigurisë në rajon dhe përtej. Sipas komunikatës së presidencës në temën e Këshillit të Evropës, Osmani theksoi se antarësimi i Kosovës do të ishte triumf për demokracinë dhe për të drejtat e njerëzit, jo vetëm në Kosovë, por në mbar Evropën. Osmani ritheksoi se përmes mekanizmave të ndryshëm që i ofron Këshilli, do të mundësohej mbrojtja dhe garantimi të drejtave të gjithë qytetarëve të Kosovës pa dallim. Presidenti Osmani shprehu mirënjohjen dhe ritheksoi rëndësinë e mbështetjes së vazhdueshme të Mbretërisë së Bashkuar në këtë drejtim, sikurse në çdo proces tjetër të antarësimit në organizata ndërkombëtare. Në takim u diskutua edhe për situatën e sigurisë, me theks të veçantë në veriun e vendit, thuhet në komunikat.